Për skuadrën e shkëndijes, aventura në Ligën e Evropës nuk është mbyllur së paku edhe për 90 minuta, të cilët janë historike për këtë skuadër dhe për futbollin e vendit. Kuqezive në këtë përballje me belgët për shkruarit të historisë mjafton një fitore dhe me 1-0 ndeshja shkëndija Genti, e vlefshme për play-offi në grupet e Ligës së Evropës. Luhet sot në ora 20 në stadiumin Filipi II në Shkup. Gjatë mbajtjes së kësaj ngjarje të jashtëzakonshme, si dhe me qëllim të zhvillimit të papenguar dhe të sigurt në qarkullim, informojnë sot sektori për punë të brendshme në Shkup nga ana e policisë do të ndërmerren masa adekuate për sigurim të qarkullimit, rregullim fizik, ndërsa varësisht nga gjendjet momentale dhe riorientimi i qarkullimit. Shqiptarët e Prilepit dhe Velesit janë gati për ndeshjen historike të Shkëndijës kundër Gentit. I madh e i vogël janë çuar në këmp në këta dy qytete për të mbështetur Shkëndijën e Tetovës kundër Gentit, lojë e cila do të luhet sonte në Shkup. Nga Prilepi do të nisen shumë autobuza me shqiptar ku biletat do udhëtimin e kanë falas nga klubi Shkëndija dhe Lazim Destani. Valisën nga Tetova nisen në këtë moment për t'i dhënë mbështetje ekipit tetovar. Në ndërkohë, sipas publikeve në rrjetet sociale janë shitur rreth 22.000 bileta për këtë ndeshje. Mbështetje në këtë ndeshje ekipit tetovar ka nga të gjitha anët.